Rëfimi i sotëm i Edi Ramës për 300 ditët e punësimit dhe mirëqenies nuk e shpëton dot atë nga mëkati i mashtrimeve të përditshme. Rëfimi nuk e shpëton dot Edi Ramën nga përgjegjësia që ai ka për 6 të vetë vrarë për pushim të padrejtë nga puna. Ai, me politikat e tij, është përgjegjës për humbjen e mbi 30.000 vendeve të punës në këto 300 ditë. Rëfimi i sotëm nuk e fsheh dot faktin se në këto 300 ditë është të paktën dufishuar numri i azil kërkuesve shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian, një tregues i humbjes së shpresës. Edi Rama qëndron sot pas 300 ditëve në krye të mashtrimeve për shpërblimin financiar të ish të përndjekurve politik. Varfëria është ulur këmbëkryq. Kaos me skemën e pensioneve dhe personat me aftësi të kufizuar çdo ditë më shumë po marrin me vonesë pagesën e papunësisë. Të gjitha këto mëkate nuk shlyhen dot me një rrëfim suksesi imagjinar.